Veç frikës së prekjes nga koronavirusi, qytetarët e Elbasanas këtë ditë janë duke u përballur edhe me një rritje të konsiderueshme të çmimeve të produkteve ushqimore bazike. Ata shprehen të revoltuar me rritjen e pajustifikuar të çmimeve gjatë këtyre ditëve të vështira. Nëse një javë më parë 1 kg domate kushtonte 90 lek, sot çmimi i tyre arrin nga 140 deri në 150 lek për kilogram. Rritje po ashtu ka edhe për agrumet, të cilat janë ndër produktet më të kërkuara nga konsumatorët gjatë këtyre ditve, ku kilogrami portokallit arrin deri në 170 lek. Sipas qytetarëve nuk është e drejtë që të abuzohet në këtë mënyrë, ndaj kërkojnë më shumë kontrole nga shteti. Mendoni se ka rritje çmimi? Ka rritje çmimi. Ne lekë që marrim ne pensionistët nuk kemi, nuk e përballojmë dot. Ka rritje çmimi. Gjitha domatet e shpesa gjithan rritmike. Të gjitha. Shumë. Kardë, shumë kardë. Po jo, ku e përballojmë? S'përballojmë. Ka, s'kemi rrok fare, ku përballojmë? Shumë të larta janë, jo të larta. Zojmë më falë, si ju duken çmimet? Shumë shtrenjtë, shumë shtrenjtë, janë rritë çdo gjë është rritë. Mendoni se kanë përfituar nga situata? Po, edhe këtë e menojmë. Kontroll s'ka, gjë s'ka. Nga ana e tyre tregtarët jashtë kamerës pranojnë rritjen e çmimeve, por për këtë fajsojnë pikat e shumicës, në të cilat ata marrin mallin.